Për shëndet jeni. Për shëndet lenda. Qëpar pritet nga këj vendim dhe cili do tjetë efekti i ti? Në fakt më shumë se sa një vendim ndaj zonjës Gjogja e cila është një ish antare e gjukatës kushtetuese, këj vendim i parë i gjukatës Strasburgu do tjetë i rëndësishëm për të parë e curin e vendimeve që do tjepe në këtë kontekst. Pritëshmërit nga shumica e personave pra ish gjyshtar apo prokuror të shkarkuar janë që Strasburgu do të në një qëndrim dhe një qasje pozitive. Do të kemi parësysh që kjo do të një vendim që do të vendos më pas nëse zonja Gjogjaj do të rikthejet në sistemin e drecis, pasi sigurisht nëse gjukata e Strasburgu do të japë të drejt, do të hapë dhe një debat tjetër lidhur me këtë përqes ka shumë të diskutuar tashmër për gati tre vitesh në Shqipëri, pra lidhur me procesin e vetingut në drejtësi që ka shkaktuar një bilancë, do të toja unë, si që kanë etiketuar dhe vetë personajët të drejtsis një bilancë lufte me më shumë se 120 prokuror dhe gjushtar të shkarkuar dhe 80 të tjerë të cilët janë dorhequr para se të galonin në këtë proces. Dhe është të rëndësishëm, sëpse këtë mund të tjetë në të ardhen dhe një vendim unifikues për vendimet e tjera që du të marrë gjukata e europiane e drejtave të njërë, jëtë lidhur me procesin e, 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 e vetingut në, në drejtësi. Por letëm vetëm i pak sa është numri i ishantarëve të sistemit të drejtsis në Shqipëri që janë drejtuar gjukatës për të drejtate njëriut në Strasburg. Atëherë uh, uh, që të dretojsh gjukatës Strasburgut, duhet kesh mbaruar punë Shqipëri po themi me të dyja ashkallat e vetingut. Pra edhe jo vetëm në komisionin e pavarur të kualifikimit, por edhe në kolegjen e posaqëm të, të abelimit. Zonja Gjogjaj uh, ka qenë njër një nga ishtë antarët e sistemi drejtsis që ka përfunduar të dyja etapat në këtë drejtim dhe është drejtuar Strasburgut. Dhe në këto momente që uh, ne flasim janë mbi 30 pakten si pas uh, uh, shoqatës uh, ish prokurorve apo gjyshtarve të cilët ashmo janë formuar në një skuadrë për të kundushtuar, le të themi, uh, vetingun, uh, janë pra mbi, mbi 30 dhe uh, me gjitha gjasat është vënëre që gjdo gjyshtarë apo prokuror që shkarkohet dhe në KPA, pra në shkallën e dytë të vettingut, i është drejtuar gjukatës së Strasburgut. Ndaj, unë thashë që kjo vendimi parë do tjetë shumë i rëndësishëm, pas e mund tjetë një vendim unifikues dhe më pas, po themi, përshmëria për vendimet e tjera, për rase të njashme me zonjën Gjogjaj, e cila ka kundushtuar kriteret apo vlerësimet që ka dhe në vettingu për të, mund të japi letësi zidhjes padive të tjera nga i gjushtara vë prokuror në Strasburg. Por nëse gjukata e Strasburgu dhe të të mbështes të persona që kanë truar pikërisht në këtë gjukat një ankes, qëfar dhe të, të ndollë më pas me vetingu? Dhe të kishtë e një lëkundje të besu e shmëris? Mu në thashë, vetingu është një nga qështet më debatuara gjatë revideve të fundit dhe sigurisht një zhvillim i til do të rrhapte në themel edhe njëherë diskutimin e vetingu të Shqipëri, kujtoj këtu që ka padur probleme dhe tjera që kanë lëkundur themele të vetingut, si që ishte dhe marja pandeure një për i antarve të komisionit të posaqem të abelimit, zotit Luan Daci, i cili do të përgjigjit dhe shumë shpet do të kemi dhe një vendim nga gjukata e posaqme kundër korupcionit për të ndaj që kjo vendim do të jetë shumë i rëndësishëm dhe do të letëzohet si një vendim që do të pasoj në shumicën e raseve një vendim në gjashëm atë që do tjeve të javën në tjeder. E qartë, falenderoj për këto bise dhe për informacionin që nga përcova.